Lidhja mes dy gjinive të kundërta shumë e vështirë. Po pse? Po, tani ka shumë arsye, por që mendoj që është pak e vështirë. Okej, mund të ketë kordialitet, respekt, po që misia tani misi varet sepse misi mund të kesh mund të ndash thjesht informacione intelektuale dhe nuk bën ndonjë problem, po nëse ti ndan gjëra personale atë dashë pa dashë edhe personi tjetër dhe ti mund të lidhesh. Çfarë gjëra është personale për shkak të tua? Po gjërat e tua, trauma që mund të kesh kaluar ose gjëra shumë personale familjes tënde. Kupton gjëra, nuk po themi pas te një marrëdhënie mund të çojnë më shumë se shoqëri. Po, mund të lidhin. Po. Po. Po themi informacion intelektual, ke parë jo koha, jo moti, jo këto gjëra, po them gjëra të të jetës personale. Po, të jetës personale, po. Po një dashuri mund të kthehet në miqësi? Mund të kthehet në respekt, po miqësia. Pse mos kthehet në miqësi? Po që varet, çfarë ndikon që mos kthehet? Personalisht nuk se është tjetër gjë kur ti e ke pas mendjen për një person edhe mund ta kesh dashur e pastaj shuhet, mund të kthehet në respekt, po miqësi nuk mendoj edhe nuk besoj domethënë. Që një miqësi të jetë ashtu siç duhet në bazë të shoqërisë, çfarë parametrash duhet të ruhet nga të dyja palët? Tani varet, sepse është tjetër miqësia me meshkujve, domethënë po thuam miqësi femër mashkull. Okej. Miqësi femër me meshkull, besoj do ishte më mirë të kalonte më tepër në marrëdhënie informacioneve, jo të flasësh për ekonominë, për kohën, për politikën ose për futbollin, nuk e di. Kurse me gocat është më kështu, domethënë, me gocat mund të flasësh edhe për gjëra më personale, kupton? Dhe ishte bukur. Faleminderit. Gjithë mirë. Shëndet.